Për këndoj që ndjek në rrjetet sociale politikanët shqiptar, ajo që bie në sy është se Instagrami Edi Ramës çdo 2-3 postime njërin e ka për Lulzim Bashën. Edi Rama përpiqet ta tallë, ta bëjë të duket qesharak dhe t'ia zhvlerësojë ofertën politike. Si për shembull në këtë spot, kur I merr një postim të Lulzim Bashës, postim që vet Basha tani e ka fshirë, por që e gjen në YouTube të ripostuar nga mediat. Në parodinë e Edi Ramës, Lulzim Basha po gatuan një plan ekonomik imagjinar. Po jo në zemër, po mjaft tani se unë bësh plot tavolina. Në fakt, Lulzim Basha, pasi prezantoi solemnisht planin qeverisës të PD-s, ka zhvilluar disa konferenca shtypi, takime me grupe interesi dhe ka zbritur në terren për të shpalosur në takime më të ngushta ide të demokratëve për qeverisën e ardhshme nëse vinë në pushtet. Edi Rama, I cili një konferencë për shtyp u shpreh se zgjedhjet nuk fitohen me programe, por përmes karakterit individual të liderit, duket se u tërhoq përballë këmbgulës së demokratëve, duke premtuar edhe ai një plan qeverisës deri në 2030. Ky është planifikim financiar, nuk është premtim elektoral. Vetëm këto dy ditë, diçka nga ky plan ka filluar të artikulohet publikisht. Të nderuar votues të ndershëm, jemi këtu në sheshin Nën Tereza me tramvajin që kërkuat. Ne bëm realitet ëndrën tonë, ëndrën tuaj. Ndërkohë në rrjetet sociale tallja me demokratët vazhdon. Një sër spotesh marrin premtimet Sali Berishës në 2013 që ngjajnë si 2 pika uji me premtimet e Lulzim Bashës në 2021. Por 165 milion dollar do të jenë financimet tona grante për ta. Unë angazhohem që të subvencionojmë me një shifër rekord drejt për zdreti nga buxheti I shtetit. Në fakt demokratët nuk ndalen fare të merren me këto, ndonse kjo ka dy anë të medaljes. E para mund të interpretohet që vërtet Lulzim Basha nuk ka fantazi dhe po kopjon Sali Berishën, ama ana tjetër mund të jetë që Basha thjesht po tregohet konsekuent me qeverisën e fundit të PD-s dhe po rimer premtimet e demokratëve aty ku I ndërpreu rilindja. Por jo, demokratët as këtë nuk e thonë. Instagrami Lulzim Bashës mbetet në thel pozitiv, plot propozime. Duhet zbresësh poshtë fare në faqe që të gjesh ndonjë video negativiste më shumë për qeverisjen se sa për individin e Dirama. Ku kushton 100.000 lek. Ndërkohë vendi është I përmbytur në ujë dhe njerëzit duan di. Rama me ministrat e tij e kanë hallin te vera e shtrenjtë dhe rakia. I vetmi që I përgjigjet dhëm për dhëm Edi Ramës, por jo me atë ritëm postimesh, është Sali Berisha. Si për shembull në këtë spot ku Edi Rama tallet me premtimin e pambajtur të Bashës si kryetar bashkie për tramin në Tiranë, të cilin doktori e riposton identik, por me fabul tjetër. Edi Rama ju premtoi modernizimin e rrjetit hekurudhor. E mbajti premtimin. Ja lokomotiva e parë që lidh Tiranën. Doktori nuk e kursen fatazin, as akuzat, as sharjet. Ndonse më shumë është përdorues I Facebookut se sa Instagramit. Shkurt, deri tani palët po shfaqin strategji të ndryshme komunikimi. Lulzim Basha program, Edi Rama meme. Njëri premtime të bukura, tjetri kontestim besueshmërie. Thagma e fundit në këtë lojë PR-i ishte batuta e të shumë nderuarës Luleta Bozo, numri 1 socialistëve në Tiranë. Neni pari kushtetutës është Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë, është shteti diktaturës së proletariatit. Diktaturë, e kënë ligj. Enver Hoxha ishte diktator në Po ishte gjithsa ishte në ato, ishte diktator në ato që ishte, po. Çfarë dëmë I ka shkaktuar Enver Hoxha vetë figurë e tij? Kombi shqiptar në ato 26 vjetë së ndimë. Shiko po t'i vësh në balans, për mua ka më shumë anë pozitive se sa negative. Enver Hoxha? Po, Enver Hoxha. Enver Hoxha e tham edhe njerë, gjithmonë ja japim, ja dedikojmë unit. Uni ka rol në vetë, po s'ka shtë bëj unit, po s'pati gjithë tjerë u brava. Një apologji e tile pastre për Enverin duhet jetë makthi I çdo specialisti PR-i. A do t'a lajnë dot socialistët mën me shë, apo do t'a lënë në heshtje me mendimin se çudia më e madhe 3 ditë gjatë.